Dy shenjat e horoskopit që do të rikthehen me ishin në fund të shkurtit. Virgjëresha, nëse ju është thyer zemra nga një ndarje fundit, kemi një lajm shumë të mirë dhe inkurajues për ju. Muaji mund të mos ketë nisur shumë mirë për ju, dhe çështjet personale mund të mos skandal ashtu siç prisnit, por mbani mend se shkurti nuk ka mbaruar ende dhe gjithçka ka gjasa të ndryshojë dhe të përmirësohet. Kështu sipas parashikimeve tyjeve, ju jeni në dy shenjat e horoskopit që këto ditë favorizojnë një rilidhje me të parën. Konkretisht, nëse i përkisni 10 ditë që të parë apo të dytë të shenjës horoskopit atëherë, duhet t'ju bëj me dije se kjo periudhë është e duhura nëse po mendoni të gjeni sërisht personin që jeni divorcuar, por ende nuk jeni duke menduar. Nëse nuk e keni ka përzyer ende lidhjen që përfundoi dhe mendoni se cikli i saj nuk është mbyllur, yjet ju nxisin të komunikoni me ishin tuaj sepse ka shumë mundësi për t'i rigjetur sërisht. Peshqit. Sado që sharake të duket bazuar në situatën aktuale, shkurti është një muaj me fat për të gjithë peshqit dhe veçanërisht për ata që kanë lindur në dekadën e tretë. Fillimi mund të ketë pasur shumë arsye për të qenë ankth dhe i frustruar apo për të qenë i lodhur mendërisht për shkak të çështjeve personale, por nga data 16 e muajit dhe në vazhdim, klima ndryshon. Nga mesi shkurtit, shenja juaj e horoskopit ndihet pozitivisht dhe këtë ja detyroni planit Jupiter i cili ju vë sërish në qendër të vëmendjes dhe ju jep mundësi në fusha të ndryshme dhe një prej tyre është ai erotik. Beqarët mund të presin që shumë njohje të reja dhe një dashuri e papritur të trokas në derë, ndërsa të divorcuarit kanë një shans të lartë për të rilidhur me ishin nëse sigurisht duan. Nga data 20 e muajit në vazhdim, ndiheni të zhbllokuar, mendoni qartë dhe ndjeni gabimet që keni bërë dhe jeni gati të ktheheni dhe të kërkoni një shans të dytë të vendosur. Komunikimi me ish partnerin është i favorshëm, ndaj do t'ju thoshim të mos e mendoni më. Hithni hapin e parë sepse ndoshta do t'ju dalë.